dikë apo disa, ky nuk është absolutisht një problem në vetvete të nismës. Dua të them po ashtu se ne u dakordsuam që në 21 dhjetor të zhvillojmë mbledhjen e radhës në Durrës dhe morëm edhe konfirmimin se në atë mbledhje do të jetë i pranishëm edhe përfaqësuesi i ri i lartë i diplomacisë europiane zoti Josep Borrell, i cili merr stafetën nga zonja Mogherini dhe do të marr pjesë në këtë proces si një vazhdimësi e një rrugë të nisur. Në Durrës unë dëshiroj shumë që edhe Malizi, edhe Bosnjë-Hercegovina që me drejt kërkuan kohën e tyre për të bërë të gjitha vlerësimet dhe për të bërë të gjitha rakordimet e elementëve të nismës me gjithçka është rënë dakord më parë të përfshihen dhe Kosova po ashtu të përfshihet me të drejtat plota dhe si e barabartë në të proces. Por do më lejoni që të mos i shmangem elefantit që është këtu në dhomë, kur thonë, që lidhet me pikërisht Kosovën. Dhe duhet jem sa më i qartë dhe sa më i drejtë për drejtë me të gjitha ata që bëjnë sikur nuk kuptojnë apo nuk duan të kuptojnë. Nuk është ky momenti për të shpjeguar pse, sipas meje, bëjnë sikur nuk kuptojnë apo nuk duan të kuptojnë, por është momenti për të thënë spari në kujtesën time. Jemi takuar. Jemi ulur. Kemi biseduar dhe kemi dakordsuar. Dakordsuar për gjithçka që shkruhet e zëdha mbi të bardhë. Tani më jo si një dokument mirë kuptimi, po si një plan veprimi. Në këtë nisëm, mes liderësh të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor, në Sofia, në Londër, në Poznan, në Trieste, në Paris, në Bruxell, në Berlin, në Vienë, në Durrës, në Shkup, në Sarajevë, në Ulqin, pra me sa unë kujtoj nuk më rezulton se në gjithë të takime Serbia apo Bosnjë-Hercegovina e kishin njohur Kosovën. Por kjo nuk e ka penguar as presidenti i Kosovës, as kryeministri i Kosovës të marrin pjesë dhe të flasin në emër të Kosovës si të barabartë me tjerët dhe të dakordsohen për të gjithë elementët e kësaj nisme në dokumenta të bashkë miratuar me partnerët tanë europian. Së dyti, në kujtesën time, pas luftës dhe pavarësisë Kosovës, u desh një kohë jo e shkurtër që përfaqësuesit e shtetit të ri të Kosovës të pranoheshin në tavolinë, qoftë nga autoritetet e atëhershme të Serbisë, qoftë nga autoritetet e atëhershme të Bosnjë-Hercegovinës, ku bëi fjala për takime ndërkombëtare. Sepse asnjëra nga dy palët nuk pranonte të ulej me ta në tavolinë. Tani, prej të paktën 5 vjetësh nga nisja e procesit Berlinit, pjesëmarrja e Kosovës, as është vënë kurrë në diskutim dhe nuk di unë, mbase nuk ka arritur dot ta kuptoj. Por as e gjej dot interesin, as e gjej dot përfitimin nga rikthimi vite e vite të largëta më parë kësaj radhe jo me mos pranim, po me vetë presht. Së treti, bashkëpunimi rajonal dhe jetësimi i 4 lirive të bashkimit Europian në bashkëpunim me vëndet e rajonit përfshirë edhe Serbinë, edhe Bosnjë-Hercegovinën, të cilat nuk e njohin Kosovën, nuk do të thot asë se Shqipëria ka ndryshuar qëndrim.
ndaj Serbis lidhur me njohjen e Kosovës, asë unë kam ndryshuar mendimin tim që publikisht e kam thënë në vizitën time të parë në Beograd se Serbia duhet njohë Kosovën. Por në ndërkohë mos zgjidhja ende e kësaj çështje nuk është absolutisht një arsye që papritur Kosova të vetë përjashtohet. Apo aq më tepër nuk është një arsye që Shqipëria dhe Kosova të mos mbrojnë interesat e zhvillimit ekonomik dhe social të qytetarëve të tyre, të cilat kalojnë përmes integrimit, kalojnë përmes bashkëpunimit, kalojnë përmes gjithëpërfshirjes dhe jo përmes vetëpërjashtimit dhe izolimit. Skatërti, një pyetje e thjesht do të ndihmonte qytetarët e Kosovës, po dhe të Shqipërisë, që kanë kaq vite që heqin të zile ullirit në kufirin midis Shqipërisë dhe Kosovës, a do të donin që të vazhdonte njësoj historie me mallrat që rrinë presin me orë dhe nga njerë dhe me ditë, dhe me njerëzit që mbajnë radhë kilometrike për të hyrë në krahun tjetër, apo do të donin që njësoj si në të gjithë Ballkanin Perëndimor, edhe me Shqipërinë dhe Kosovës, të çelë plotësisht kufiri për të katër liri televizjes së Bashkimit Evropian. Liria e lëvizjes njerëzve, liria e lëvizjes mallrave, liria e lëvizjes kapitaleve dhe liria e lëvizjes shërbime. Unë besoj se heqja e kufirit mes vendeve të Ballkanit Perëndimor nuk është një mini Schengen. Nuk e di kush e gjeti këtë fjalën mini. Të paktën mua personalisht kjo mini nuk më konvenon. Se duke qenë 198 cm, si jam djerë kur pjesën në një mini. Ashtu si kunder, nëse duham të quajmë, ashtu si qështë është WB Schengen, Western Balkan Schengen, që dhe thotë se të gjithë qytetarët, jo vetëm ata të Bashkimit Evropian, por dhe ata të këti rajoni, kanë të drejtë lëvizin lirisht të gjithë rajonin. Ku duan, kur duan, pa pasur pengesat absurde që kanë sot. Pengesat cilat përkthehen në kosto, në kosto maramëndse. Janë miliarda euro që rajoni i ka humbur dhe i humb, që do thot ne i kemi humbur dhe i humbim si vënde nga ky lloj barikadimi pas kufish cilve u ka dalë përfundimisht koha dhe funksion. Dhe unë e konsideroj me rëndësi të veçantë në këtë nisëm, që kufiri mes Shqipërisë dhe Kosovës, njësoj si gjithë kufirët e tjerë, të zhduket. Dhe që kjo ka dakordsinë edhe të palëve tjera, përfshirë edhe Serbinë. Pra, kush flet për Jugosllavi, mbase ka jetuar shumë gjatë në Jugosllavi, unë nuk kam jetuar asnjë ditë në Jugosllavi. Dhe kush flet për ilindjen e Jugosllavisë, mbase është ende i lidhur me kujtimin e Jugosllavisë. Unë nuk kam asnjë kujtim nga Jugosllavia. Ndërsa kush flet për Shqipërinë e Madhe, kur unë flas për heqjen e kufirit në Shqipërinë e Kosovës, tani do duhet thjesht të heshti. Pra, nuk kam mundësi që unë të jem edhe mini Jugosllav, edhe shqiptaromaf. Unë jam thjesht një qytetar evropian që s'po bëj asgjë të re, por thjesht po marr pjesë në një proces që e kam kërkuar vetë prej vitesh, që të mos mbetemi thjesht dhe vetëm pjestarës të nismave që organizohen në Bruxelles, dhe thjesht dhe vetëm prej e proceset burokratike që nuk përkthehen në të mira për qytetarët. Dhe spesti tani të vinë dhe konkretja, po produktet bujqësore të Shqipërisë, pse duhet të kalben në kufirin me Maqedoninë e Veriut, apo në kufirin me Serbinë, apo në kufirin me Bosnjën e Hercegovinën, si që kalben fatkeqësisht edhe në kufirin me Kosovën. Sepse në rastin konkret, janë këto bariera që na pengojnë.
janë barierat të gjitha natyrave. Dhe të mos më thot kush në Kosovë që kalbja e produkteve në kufi është rezultat i mungesës së vullnetit apo i mungesës së shtytjes nga anëimi apo nga anëi qeverisë tonë, sepse e vërteta është ndryshe dhe është lehtësisht e lexueshme. Po lejet e punës, pse duhet të jenë të ndryshme nga ato për qytetarët e Bashkimit Evropian?